Pes, e një pakicë vogël vinë me pa aje mirë a ju. Po që për cilë e birë? Ua, që e mu? O, hajtë së vabë dy shenëllëta. Pa do një mësafirë për pas. Pa për e së që? A je si je? A je mirë? Sa je mu, si je? A je mirë? Shë e djeli mirë. Në zëmë që shë? A je mirë, si je? Në të gjim, në kalzoj Jakupi që në ka thirë për drejkë. E besa ko që gëzu me dullën, erdhë me njëherë, thash mësë ka kriz në sena për që nga këtira. Bura, vesh për qef ju këmë thirë. Me ja bo një drekë, me hongërë dhe me bo muhabet që tu e mu knaqë se kur farë punë tjetër me ju në kam. E, mërë bëse gjemë. Pak jën metë kësi bura, kësi familje, që thirin për shef, ndreke, ndarke. Sot, po duhet me menu bukur fërt, edhe ku të thirë dikush me këshyrë Moskona i Mrapavija, po të kërset në i sama, se o bo bukur zërë gjemu. E, juve zotë ju lashë bërëset, e për të mirë rosh. Jo bre dudhë, njerëzit që në prish, po nas po flasë me drejtë. E din për para që shukon, një njeri punoj ke 10 veti majke. E sot pasha zotin 10 me punu e me nëzime majtë një. U bon zërë. Ma ca gjim, di e pomë në mëzin që atje e ty ngullë dëhoj. E besa në abo qefi që e pomë edhe të kena që u se lo me dullën. Zdi e pa të kalzuj në djemë ta jo. Po, po, mi lezim. Falem e njerë pëm përmeni e pëm qëni se lo më kalzuj në djemë që shë jo. Ka erë dhe mus, mi gjazim, me mi lezimin, përshim për katon që shë. E... Fëllëm edhe për shpinë e juve, pa. Ska me familjet juve në këtë katon. Po mërëm i gjagjim, djali avdis i Shranburg. Edhe s'po dijet pse, s'po kalzojnë. Vallohi, edhe kur t'a këshysht e drenon bashkë për kur gjo, nuk e marrin bramishtin burg. Po, nëjse, s'po flasim, s'po kalzojmë. Delia, e kish në bazar do malë që ka. E bona qudë. Unë e në gjodelin, pas ta ka centin, ko. Po shpia ty në kur zinë gjina që në konë. E kishë pëblej malë, e kishë pëboj bazar për malë. Se di. Mi se zhem nuk e divis, sholaj. E mërë dudhë. I din meta punë të veta, s'kem nevoj mja boj gojlëna. Bura, po dalën e të përjashtë e mos mërziti. Pa që dhe bre, mirë? E mërë mi se zhem. A pishe, mi lezimin. Burë ma të keqë, nuk ka kësajde. Edhe ditën e natën rrimë të. Po s'ka bre kësi magari, hiq. Po që o shku diko musafir, e ja ka njëse ka folë keqë për mu, ata njërzim kalzojnë mu, e këtu i menu që i unë nuk e marrë vesh këtë punë. Pa i pasha zotën,
Nuk i ka hi e burit ashtu, po krejt magarës. Hajde, mi lezim. Hajde, hajde. Bu mahallat bir bura se vallohi, pëlesh një e zërë basi gjim, e sun për moj do viran uj, se unë nota në prabar për jes. Po i tybe pëdal dhe jashtë edhe unë se vallohi me gjazemi me plak, ja kem nis mu plak. Po se dhe tjetë? Hej, mi zeviri. Po i vallohi nuk ka pos në nevoj kërë me dole ashtiq. As ka pos pse del po umësue qka të bojo, ne kështë e po bojo dhe kërë. Se ty be ma kolli, nona, ma s'ta bënë se që t'a vdullohen. Mos li vretni. Hajde du. Mos li vretni, mos li vretni. Vazhdojme ku metë, se unë nërë diqka. Mosë më rëzit një burra se pëndalë po këshyri ashtë të morë dikush me qëtë drejken të unë. Rej papëgjën, se që pëqët në alë pëndalë? Jo, vetë pashkojme. Oj, grube, bënë një kofë me krune, e bëjmë një notë për drekë. Po që farë krune, Bob? Unë e nisa drekën me bo, se i pashë mësafir që erdhen. Pse a thej kome një kusha, qka po të vyjnë atë krune notë? Jo, bre se ka thuj kome në kërkosh, po bëjmë në sofrën edhe krunët, e për drekë ma bon kur të bonhët, nuk kam përgut. E kisha dhez një, po nuk më paska me të hisë, kur jo. E mirë dhe Abdullah, për sa bohën e ty ndohën vetë mojta, pas dohën së përblinë. Vëzër një shtë e pasna. Shkrebës a ki? Po, ma shkrebës e në kamë. Pa i ty bërë në bile qa shkrebës që e paske. Hajde, pasazim. Hajde, zhjim. Musër kulli. Ti, bre, pasajim, kesh të bomen, sa letë përqyhësh. A përshesh që vjetë veç numra e në kërë je mirë me shnitë. Shëqërë zotit mirë t'i ale i furtë. Po, po. Ah, mërë, pasajim, o mirë me në kanë zuhë dhe neve, që shpiman vetëne, që po përdore, se në me përqyhësh letë, po handëshe. Pa ty, bre, dullë, ku gjësë këmë përdore, po gjithë mon i këmë tyrë veç punë të mija, e si e marrë me punë të halkot. E për mirë ja bune. Bëdë mirë të bune, vradulla. Se të këmë thonë, merë me punë tua, ti apet me punë tuja. E unë në të nejtë me ty, po kujtën halkë, që unë e qashtu si ti. Qa bre gjësh kësyre se punë do këtë e prunë në sofrën? Hajde bërë basë. Dhe vëllohi këtë gjenë amë tukë. A, përshë asotë. Vojrum jë bëfë mirë. Qështë jë bëfë mirë, basë gjenë? Po t'i krune në paske pruët, ja, a në këtoni këmë thirë për drikë? Kështë bre, pa që gjemë, mësë kanë përzi këtë punë, mësë kanë dashtë të krune me qute gjoja, në kanë prunot? A, jo, jo, nuk kanë gabu heqë, po bashkë mirë ja kanë bu. Se kur durë milazimi për jashtë a pare, qka së the për ta? The, kjo është magore, gjithë qka. Edhe ti, me lazim kur dul dula, the, është kalli, është kështu e kështu e. Grunet
Na jo qesmi veç kualve dhe magorve.